Kampionati kombëtar i futbollit ka përfunduar dhe tashmë të 14 klubet që do të marrin pjesë në sezonin e ri futbollistik të kategorisë së parë po projektojnë trajnerët që do të drejtojnë këto skuadra për kampionatin e ardhshëm. Kështu, drejtuesit e Dinamos kanë zvendosur Faruk Sejdinin me ish-trajnerin e përfaqësuesit son Astrid Afizin, që vjen nga një eksperiencë drejtimi në Gjermani gjatë 6 muajorit të fundit, ndërsa Teuta ka marr Hysen Dedjen në pankinën drejtuese, i cili në sezonin e kaluar ka drejtuar Lushnjën. Dhe që dy këto skuadra të mirënjohura të futbollit ton do të aplikojnë formullen me dy drejtues në pankin, sepse të këtë Dinamo, Faruk Sejdini do tjetë drejtor teknik dhe Asrita Fizi, trajneri par, nërsa të këtë Uta në Durës, Asan Lika do tjetë drejtori teknik dhe Shkodrani Dedja, trajneri par.